Jo, në realizuar prej një sfidën. ore turin e ti në qytetin e Peshkopis, kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Basha, sot protest për para parlamentit nuk ka, edhe pse janë marrë të gjitha masat për para se të niste seanca e të mbërinin deputet apo edhe ministrat të qeverisë Rama. Ne do të shkojmë sërish me kolegen Elona Gjulmi, e cila ndodhe tjerë salës kuvendit, ku duket se ka patur sërish disa momente tensioni të organizuara apo jo, Elona Gjulmi, nga demonstrues, nga simpatizues partizan, Partisë Demokratike, apo Forumi Rinor? Denisa, nuk e dim ta themi këto, por nga selia Partisë Demokratike, rreth 12 persona kanë qelluar me gurë, si që mund të shini, këto ishën dhe gurët që hodhën në oborrin e parlamentit, dhe kanë shpërthyer disa kapsola. Janë vënë me njëherë në lëvizje forcat e gardës së Republikës dhe efektivët e policisë, të cilët kanë goditur, ashtu si javën e kaluar, derën që ndanë Partinë Demokratike me selinë e kuvendit të Shqipërisë me ujë. Deri në këtë moment që flasim, situata duket se është normalizuar, pavarësisht se her pas here kemi shpërthime të kapsollave. Pra hidhen nga Por me sa duket, obori. Denisa, nuk kanë qenë të kota. Me sa duket, nuk kanë qenë të kota masat e sigurisë të marra nga policia e shtetit dhe nga garda Republikës, pasi edhe pse nuk pritej një incident i tillë. Rreth 12 individ, 12 të rinj kanë hedhur gurët dhe kapsollat në drejtim të. Ne Duke nuk pse është vetëm një mur ndarës dhe një portë e cila është blinduar para pakosh, pikërisht me panele të tjera metalike dhe tela me gjemba dhe beton, posbloqe betoni, por pavarësisht se është pa depërtueshme, me sa duket, ashtu si seancën e kaluar, kam vendosur që të ketë edhe sulm nga ky drejtim, siç kemi Elona, në këto caktuar për momente nga ne në Partisë pamje Demokratike. shohim autobotin e policisë. Ka patur njerëz në atë moment kur janë hedhur gurat apo edhe kapsollat nga obori i Selis Blu, apo automjeti dhe forcat e policisë më pas kanë ndërhyrë pasi është qelluar? Automjeti është i parkuar aty që në nisje të seancës, si para nisje të seancës. Ndërkohë, në oborrin e kuvendit të Shqipërisë, përveç gazetarve dhe kameramanve, nuk ka pasur deputet që ishin jashtë. Ne kemi sërish I shohim. shpërthim kapsollash dhe sërish ndërhyrjen e policisë, e cila ka vënë përdorim autobotin e ujit dhe po hedh ujë në drejtim të oborrit të Partisë Demokratike. Ndërkohë, Elona, masat e marra që nga protesta e shkuar, pra në hyrjen e vjetër nga ana e Selisë Partisë Demokratike, kanë qëndruar aty përgjatë të gjithë këtyre ditëve, pra nuk janë lëvizur përgjatë këtyre ditëve? Kjo është e vërtet, Denisa, ka qenë e blinduar që në momentin e parë që u vendosën këto masa në 21 shkurt, kur, si që kujtojmë, do të zhvillohej seancë plenare, por për të shmangur pikërisht këto tensione, Zoti Ruçi vendosi ta anulloj. Dhe që prej asaj date, deri më sot, dera që ndan te Partinë Demokratike me oborrin e kuvendit të Shqipërisë dhe që përdorej nga deputetët e kësaj force për të mbritur në mënyrë të shkurtër në kuvend, është e blinduar. Përveç kangjëllave të hekurit, është vendosur dhe një derë tjetër metalike e salduar. Siç të thash, është vendosur dhe postobloku i betonit dhe telat me gjemba. Ndërkohë, autoboti me ujë dhe efektivët e policisë me të gjitha mjetet e tjera, përfshirë dhe gazin lociellës, qëndrojnë nga dishmëri në këtë derë. Pothuajse në të gjitha seancat plenare, por ndryshe nga seancat e tjera plenare, sot ishte parashikuar që gjithçka të shkonte qetë, pasi protesta e radhës së opozitës do të mlidhet në datën 16 mars dhe e patëm bërë të qartë drejtuesit e opozitës se nuk kishin në ndërmend të zhvillonin grumbullime para kuvendit të Shqipërisë. Por me sa duket, siç i patë edhe pankartat, betimi i 7 deputetëve të tjerë të konsideruar tradhtar mund të ketë acaruar disi gjakrat ndër përkrasit e kësaj force dhe kanë vendosur të bëjnë këtë sulm të radhës. Me Që gur, si do shoh Elona, mori është qelluar kundërpërgjigjen nga ana e forcave të me rinj. gur, është qelluar në drejtim të derës, pra përshkaktuar fillimisht kakofoni, Po. zhurmë, apo në drejtim të forcave të policisë. Kujtojmë që në ata anë
qëndroni dhe ju, gazetarët, të gjitha automjetet e televizioneve, kameramanët. Ky gurë ra në këmbët e mia, Denisa. Nuk ishte qëllimi që të goditej dera, por u hodhën në ajër. Në lartësi. Pa ditur se cili do të ishte objektivi. Po, pa ditur cili do të ishte objektivi. Por siç e thash, përveç gazetarëve dhe forcave të rendit, në oborrin e parlamentit nuk ishte njëri tjetër nga ligjvendësit. Të gjithë ishin duke ndjekur punimet brenda në sallë. Pra, të vetmit dëmtuar mund të themi që jemi ne dhe efektivët e policisë. Është ndërhyr me një herë nga ana e policisë, Elona, sa po janë hedhur gurat e parë, pa u hedhur ende kapsollat, apo janë dashur disa minuta, le themi, reflektim për të pritur në një qetësim situatës? Në fakt, ishin kapsollat që paralajmëruan se do të kishte një sulm nga ky drejtim, dhe më pas filluan në gurët, por si që thash, qëndroj në gatishmëri që para nisjes e seancës efektivët e policisë dhe autoboti me ujë, dhe ishin të gjithë në gatishmëri për të reaguar në çdo lloj eventualiteti. Për t'i parapërir çdo skenari. Mesa duket, ka pasur indicie se do të ndodhe diçka e tillë, përderisa i gjithë perimetri i godinës së Parlamentit të Shqipërisë u rrethua me efektiv të forcave të rendit. Gjithsesi nuk e dim ende nëse ka qenë një skenar i mirë menduar më herët apo jo. Faleminderit Elona Gjylmi, do të rikthehemi tek ty nëse do të ketë zhvillime të tjera nga jashtë kuvendit.